81 akt marveshje të reja janë lidhur gjatë këti gjesh mujori të partë të vitit 2021 mes abonentëve dhe operatorit të shpërndarjes e energjis elektrike për shlyerjen e detyrimeve të prapambetura. Prej tyre, 7-10 janë familjare dhe 11 private. Një numër kjo shumë her me i vogël krasuar me të njëtën periud të vitit të kaluar. Shkak për këtë, si pas Mistian Luadhit, koordinatori furnizimit të shërbimit universal qarku korç, është bërë ndryshimi i skemas së shlyerjes e debis, e cila nuk parashikon faljen e kamatvonesave në rastin e pagesës së principalit. Në gjeshtë mujorin e partë të 2020-es ishin 1.232 akt marveshje të lidhura për shlyerin e detyrimeve të prapambetura, mes të cilave 1.159 familjare dhe 73 private, por vitin e kaluar, skema parashikon të faljen e kamatvonesave deri në masën 70% për familjarët të cilët paguanin principalin dhe në masën 50% për bizneset, madje si pas luadhit, viti i kaluar pati të tjera lehtësira, si qishtë skema e faljes së të gjitha kamat vonesave për biznesin e vogël nëse paguhe i principali. Mundësia e pagesës me këste funksionon për mes disa skemave, me 10, 12 dhe 28 këste për abonentët familjar, dërsa për bizneset janë skemat me 12 dhe 24 këste për debi në vlerën 9300.000 lek, si dhe mundësia e shlujërjes me 28 dhe 84 këste për debi në vlerën bi 300.000 lek.